Leni Po valla. le, o Peqin, se na kena vite që hym live më ta, o Peqin. I ka pas që aty ka 4.000, Po, po, 5.000 veta. Apo bale, të pëlqen audienca? Që të s'pëlqen audienca? Se si pëlqen. Po gjysma që Jo, të qajnë jo, nga jo. familja, të pëlqen? Ore ty s'pëlqen audienca për lere çfarë shajm. Po, sa. Më vdekta jo, non jam serioz, jo. Po çfarë ashtu futesh jo. live gjë Peqin? Për të kalu koha, më thonë. Ha? Për të kalu kohën, jo për audiencë. Plasi Po kari. çfarë je tu me shokët tu në dritare ku me kalu kohën? Edhe kalon kohën. Pse futesh me mua me Kozaku, me Fabe, me tjetër, me tjetër, me tjetrin që kemi audiencë? Audi... Po ti po të s'pëlqen? Ke ti audiencë? Po, ra kam. Ju s'kam. Që audiencë ke? 400 veta. 200 kam unë. Ku na ne e ke marrë ti? Ku ke pas audiencë? Ku e gjet audiencën ti? Po, nga ty. Po, na unë na tjetër, na unë, rritë tu Po, ndërtare, i që ka ko ba bale, o bale, po i ko Qa i vlla. ko bale, i ko bale. Po plas ça, s'u pëlqen realiteti ju apo ça? S'u pëlqen realiteti juve? Ti, unë aty? S'u pëlqen Unë realiteti? kam marrë vetëm në nga Klevjo. Ka ti e vlla? Kush, qa ti, kush ti? Ore zotri, ti na kleve mund ta kesh marr, po ti futesh në live me 5 veta ishe në live, o shoku. Tash i më bëj kot, prano realitetin. Me ty, e? Por me mu, me mu. Ore, për të ndja fot në porës në brosht. Unë s'ka fut portës fare, unë valla, unë flas realitetin, o shok. Realiteti. Tu njerëz janë gjithë për interes, o Peqins. Janë për interes. Për valla. interesi, për kokë vllajt fare interes. Po le, më thoj mu, o Peqins, o aman, but keqen vllai. Unë këty interes? Për çfarë futesh ti me Kozakun kur ti i thu i thu Kozakut s'pëlqen audienca? Jo, jo, Për nuk çfarë pëlqen për ajo. çfarë futesh o valla? Jo, o vlla, mos më nxirr keq mua. Jo mua, këtë më nxirr. Thash nuk më pëlqen ajo lloj audience. Nuk i tha nuk më pëlqen ajo audiencë o vlla që do me thënë ke 3000 veta 2500 Bravo. Gjysma të të shkojnë në të shkojnë Po të flas, unë do të flas flasin. hapur fare, unë do të flas unë hapur fare. Arrin që ti këtu dritare me mua, me Etër Pjetër, me çka e ka Jo, ai tjetër, si që Big Mani është njëra ata tjetra. i- Ku është Big Mani sot? Big Mani tim keq follow mu, bashkë me Etrin të dy bashkë. Për çfarë arsye kanë heq follow? A kam përmend në herë, e kam çan në herë, për çfarë kanë heq follow? Shko Dhe ti ke huaj, bërë vëllezër. Apo jo? vlla. Ajo sjell mirë mu. Për e zotri, a i ke njoftu të kundin, a i njofte Etrin ti, a i njofte tjetrin ti. Edën e kam e para 6 vjetëve. Por e ku diun çfarë para 6 vjet, para 7 vjet, këtu tek unë shoku, o edhe ku je ti, ka jena, nuk Big Mani ku e njofte prap. Edhe Big Mani që thotë im thot mu, o vlla, ta o çfarë follow unë ty thot? Prit çik, ai s'është mohabeti. Mohabeti është që Big Mani Ah, se ka kështu tjera mena, respekte për ty, vllai, respekte për ty, po momenti që unë e kam moderator të Edrin këtu se s'po vinte më këto dy javë, se s'kam asgjë me Edrin fare. Edhe heq edhe Big Manin këto dy javë që kisha hequr nga moderatorët, s'më kishte heq zotëria nga followt. Dike që më ka heq Edrin, më ka heq edhe ai të dy bashk. Nëse keni bën një gjë, nëse keni fol një me një tjetrin për në privat, është më për ju. Unë për veten time nuk di as kem shar njeri, as kam e vendu njeri përveç se kam dhënë respekt. Po këtu s'do dhënë respekt çdo lloj robëve. Këta di unë. Ua them ty, ua them Fabios, ua them Keshit, ua them gjithëve. E ke nga jo jo më hoq ai. Jo jo thot tjetri më hoq. Po këtë e ke nga mrena, ke vllaf. Por e kam hequr unë Edrin nga moderator se po vinte live o vlla. Unë për shëndet kalon këtu, s'kishte o vllai. Edhe një herë, o shok. Unë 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 me Edrin o shok, unë përveç se respekt asgjë gjë tjetër. Fare zero. Po unë po Tani, çfarë më thonë? si bova ki, si bova ki, ai tjetri, sa e ka, Big Mani, Big Mani, Po. kishte 5 ditë që ishte moderator, s'm ka hequr një follow mu. Okej. E kupton? Në momentin që ka hequr Edri, ka hequr edhe ai. Kjo ka kuptim se unë jam rrotkari, edhe budalla nuk jam. O vlla, ti e ke heq moderatorin se s'ka gjë më. Ore, unë moderator të heqën në momentin që s'vjen këtu për çfarë për çfarë du moderatorin, se s'e kuptoj unë. Pse u thoja moderator, s'kam respekt për ty unë? Unë kam heq Fabin në moderator, do shok. Se s'ri këtu. Për çfarë du? Unë unë se hoqa nga moderator tat kur e pash që kishe i. Jo më shok, e hoqa unë veten ai, o shok. Ja hoqa follow. Ja hoqa unë, o vllai. E hoqa unë. E hoqa unë vetë veten nga Edri, jo ai mu. E hoqa unë vetë veten sepse unë nuk rrin live ai, jo vlla. Për çfarë do të rri unë? A do bëjmë bashkë bisedim? Mu pse më keq? Po të kam hequr profesor se s'rri këtu o shok, për çfarë të mbaj? E i sekondë, o babale. Po këta e patëm lef nga mrena. O vlla, nuk e shoqëria i moderator. Kaq di them. Pra ma betin, o vlla. Shoqëria nuk të ma bet fare unë o vllai. Shoqëria nuk është i moderator. Çfarë më intereson mu? Ti, o shok, ne po lunim këtu po gjendë Big Mani, mu që Big Mani tu na unë njohtë po gjendë kundër dhe bëj o paloka respekt. Ku e njeh ti palokën o plak? Ku e njeh o shok? Kush? Nga ty? Ti, po ha pra. Po ti bjo, se si si bë kjo? O ti po, më shikoj mua. Më shikoj pak më këtu. Po pse më thu mu ti këto gjëra? O, babale. Po këta e ki pas mlef nga mrena, vlla, se ma the një ditë ti mu, më ki thonë ti mu, më na çaj karin, ma the kot. Unë i kam pat me Më rrok pia ma ke thënë. Po, Jo më çaj kaj. Çaj karin po thua më the. Që këmë I thash moderatorit, ti po bëje po bëje më vet më të Lëviz. Tu hak marr. Ai po kujtosim të mua plak. Ah, po pas pse s'ma the ti mua, se më pas shok ti mua. Nuk njoh ty vetëm atë Pa pak. thash unë valla se s'du, unë unë nuk jam tip që i shfry gjërat nëpër live, nuk do të shtoj gjërat. Relax, Kupton, relax. njëri që i them shok, i them shok. Nuk kam sa vjet që njoh ty, o peqins. Ti ke WhatsApp. Ti ke gjithë të Pak çunat kam kam follow me pak çuna futem këtu se nuk nuk du mu fut ma me njeri në herë muj kur futem me babalën, me keshin, me peqinsin, me olsin, me pak çuna vlla. Unë kam ngajt dur lart këtu. Po që heq në moderator më shkruaj ti mu ai Big Man. Jo problem. Qa dritare do ti Po. kozak? O gjentja. Jo problem thot Edri e ke që flet. Unë s'kam fol ndonjëherë, sidomos live. Ua, nuk kam të folë, unë as po ças po të ofendoj thë shok. Problemi që Ja ndodhi. më thon mua se mos unë Po po jo, ç'a më më thon mua? shqipe, unë jam ba pishman edhe për që ato Po që mu pse mi jam thu, fut, o, jam babale? fut mo. Po ti po thu, jo po më më bëhet famë, më bëhet famë, famë duan gjithë këtyre. Derisa ndodhin Po, këto gjëra, po, janë për pse ma famë thu njerëzit. mu? Në momentin që ndodhin këto gjëra, peqins, Po, vlla, njerëzit ka live janë për gjy famë. tyve- Unë ka jam gjy për famë tyve Big zotri. Man. Vlla, Po, vlla, unë jam për famë. Unë nuk i tërsa para WhatsAppin Big e Mani ke. mu, o vlla. Big Mani për mua është zero. Pse se të ka gjithë giftën? Qa? Ka gjithë giftën vlla. Po, Jo, po, ka për po, qa arsye. ke bulek ta muhabete këtu? Njerëzi kur vjen për Qa arsye, bulek për këtë e muhabete, zero. vlla. Kur vjen për Po, Vlla, arsye, unë i live kam është zero. humbur Ua, pak a shumë gjëra. E ka gjë që atë që ka dash, e ka bler atë që ka dash. S'ka gjë gifte, e ka bler. E jemi dakord? E po jo mu, Nga ty. mu s'ma fut dot. E ka bler, ka bler reklamën. A e bleu reklamën, rregull më pash, më zoti. E ka paguajt reklamën. Po vlla, po Ka për mu këtë më bet, o beqins. O babale, E kupton, është tjetër respekti, tjetër të blesh veten. Jo, jo, jo blerje. Bler, Po, bler, vlla, është e unë e bleme. kam kup- Unë e Është e kam kup- bleme. Po vlla, audiencë më vërtet ka Kozaku ve gju Kozaku do i të përmend Kozaku me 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 me, me listë. Po Big Man no. Ne rrish me ty gju të kot blerje. Të blerje me të Ja drejt si cigare shoh, po çuna mos e mërzis. Kozaku ka audiencë për për famë. Po re. Jo ti. Ti shoqëri Jo ke. Big Mani ti ki këtu. Po edhe Big Tarzani. Mu më respektojnë gjithë shqiptarët o peqins. Jo i na njerëzit mu, e sa dun. Unë prapë do t'i bëj 10.000 euro në ditë. E di më vlla, po ndoshta nuk njohin, a nuk e di. E kupton? Tamam, tamam. Tani kam arrit po bëjna 20. Allah të qoftë, për mu bësh 40. Është mllef i brendshëm thot e i edhë. E ke nga S'është brenda. mllefi i mbrendshëm o shoku, jo. Po ti nuk është ke mllef, numrin po të Edro, dyve, qa mllefi? pa ma thu mu. Qa më- për, për mu po që më thu? E ke në me Ta mu? mllefi, po ti po e lexon, o ç'a më thutët. Jo, jo, pse, pse ma thu mu, the mu? Pse hapë ke mu këtë emër? E ke numrin e Mllef, mllef, o vlla, është i natë, i nat. Si të më heqësh ti mu na follow të shok. Kur ti ti u tim unë tu 24 orë të kam respektuar, më ke respektuar, kupton të na follow. Shkruaj privat apo bale, kene gjë me mu? Shkruaj e tjera, ti kisha një Qa, moderator. qa, për çfarë të shkruaj unë? Çfarë të shkruaj? Pse e që na moderatorët? Po, mu më lel. Qysh ti thotë, ti them, ti them o Edro, po theshi nga moderatorët të vllajt, ti shkruajnë privat? Po bëhet serioz duket ty ky? Po më bëhet kalamaj. Pse e keq? Pse hoj? Pse hoj? Jo ti. Pse nuk rri, nuk jesh aktiv? Ku është problemi? Ja je ti, o ba. Kush e? Kush e jam unë? Çe je ti o peqins, jo unë, o peqins. Mos gatroj njerëzit. Pasë nuk e të njerëzit. Pse s'ta Fabio, pse më hoqën na moderatorët? Është Fabio këtu, Fabio më ka akoma moderator mu. Apo kesh mani, apo profesori, më kanë gjithë moderator, unë i kam heq. Rri 24 orë këty. Fabio s'të 24 orë të këty. Fabio jemi në live vet. Kush rri 24 orë të vonë? Edri, Big Man. Jo, jo, Edri jo vlla, ka pas nejt, po jo mo. Fabio sot nivel tjetër, o vlla, nuk është për moderator. Po të Edri. Por pse s'tha gjë ky thojo shoku, lere nivel tjetër, e dim që nivel tjetër, pse nuk tha gjë ky? Pse se përmendi ky, pse më keq moderatorët? Lef, jo vlla, po nuk pse s'e thuj. O vlla, Merr telefon. O vlla, ç'ke me mua, ç'të kam bërë? Ç'ke? Ç'ke o ma vlla? telefon o vlla kur s'kam gjë, o zotëri. Pse më thu mua? Kur s'kam ma ç'më telefon kur s'kam gjë, vlla, do pse do të marr leje, do të marr leje rove unë kur thina moderator, ta jeni seriozisht e ke ti? Po ç'më thu mua për për audiencë? Po çfarë ta them ty, ore, ti po lexon komentin ore. Po pse më the ti mua me gojë, jo më koment. Çfarë të thash unë ty? Jo, po nga që... Ti je ai? A dit, Ti po në vllezër. Ta tha mendimin. Po zotëri, po ti thera si për famë, ti thu Kozaku ti nuk i për famë, pse për çfarë me Kozaku mos për famë? Ja, ja, gjithë gjithë që hyn për Kozakun, si vëllor, na unë i pari dhe gjithë me radhë hyn për famë. Ja, unë e thash ndryshe, pse ndrën ndryshe? Kam Fabion dëshmitar vllai, ja dhe Keshmani. O Fabio, si e thash? Për kë? Për edhe në për Kozakun, si e thash unë? Që ka atë audiencën e... S'ke që do audiencën e Kozakut. Se thash unë njësh, se ja pruni me, me koj kesh. Edhe unë të thash, oh, edhe unë të oh, thash, për çfarë hyn me Kozakun, kur ti nuk e do atë audiencë, për çfarë do? Një sekond. Më futin se edhe më tha, Gab, me, me, me i mas për audiencë Kozaku është, thuj. Me ngel hatri po s'ja thej. Po më kupton? Bre. Edhe tha "Po, Kozak ta kthej unë përgjigjen tate. Me thënë drejtën, thonë çfarë doni ju jesh ai. Po jesh Allah. Jesh. Ka lojën nesër kjo Kozak. Je. Kam lojën nesër, por nuk ma që kam lojën nesër o plak. Po sa të më loja Kozak. S'pres në gjëna, s'pres në gjëna Kozaku në plak, që i thotë ka nesër lojën Kozak. Po mos bëni shpërndarje. Më bënë shpërndarje. Po ta bëj, pse mos ta bëj? Ti o baba. Normale që do ta bëj. Po ti thu Kozak piçka, ai piçka, mos bëj piçka. Më, çe keni? Të të bësh. Ti, ti. Që të shoh, vlla, lek ta më Ha. kam vlla. A di që zura, por i thash Kozak piçka. A do i them prap. Që do të jetë ju kështu. Live, live, nuk po them jashtë live-it. Live e Ere thonë. live, live. Tani prap, a di që zura, po i thash Kozak piçka që më tha mos fut më në live, i kam dhënë famë. A tha kështu? A tha kështu apo jo? Ty po, ty të ka Ha? dhënë. E di, unë jam Po. unë dëshmitar. Dakor. Ai më tha jo s'kam thënë, po anyway, unë i thash Kozak piçka. Ty të ka dhënë famë Kozaku. Po tani ti pse pse spiunon ti? Tha live, live. Ore ti pse Live. spiunon pa mirë. Unë live e thash, ti pse i thua ti që ka më bala spiunon piçka tash, s'po të kuptoj. Po futi trika ti. Për live. Pa çon jemi kështu ti, me dy porta. Jo më s'jam kështu unë jo, ja pa, ja the ti e zbulove, po ta them edhe unë tani po them këtu. Ti për çfarë futen trika? O vlla, unë e kam thënë dhe them prapë, po veçin, çfarë do që futen këtu? Futen për audiencë. Për audiencë, për asgjë gjë tjetër. Zero. Çe për çfarë futesh ti këtu? Për audiencë futen gjithë këtu. Edhe unë për audiencë futem vlla. Po kjo mlefi e ki pas, vlla, po? Kë? Këtë mlefin e ki pas? Këtë mlefin? E ki pas apo? Jo, apo? më lindi këto ditë. Meqenëse do ti të kem mlef, dakor, më ka lindur këto ditë vlla. Po thosh, nuk është nevojë të ma thush mu, o vlla. Po kujt ja them vlla, se ti po ma thua mu. Hajde, plani, më babale. Bre, apo ma thu ti më peqins. Mos më Çfarë vari gari? Po do të dish ti që ki bo ti, i ki bo vllezër ti. Pa pikë lirë, i ki njoft ka unë ti. Po po unë balo kam, nuk ka respektu mu? O zotëri, a të gjujti Big Man e ditë live ty? Të gjujti ty Big Man kur bëri me mu? Ta E kur të boni morën prej lojën nate këta, i ki heq- edhe kur i të ki morën heq lojën këta, moderatorët. edhe kur të morën lojën këta, se jo Big Man këtu, po s'ka një s'ka s'ka Big Tarzan që merr lojën mu, o kupton? Kur të morën lojën ty këta, fillove të përmendi. O paloka, o respekte, o je ky. Po ç'të duhet, po gjuna unë, çfarë për çfarë përmend? Më gjujti, o vlla, më gjujti tre zemra paloka, ç'po thu më? Okej, se them unë. O vlla, pyete palokën, nëse sa shumë ke drejtën e gjithë botës. Më erdh paloka, më gjujti pyete palokën. O bale, lem, lem këtë muhabet, o bale, burr. Please, man. O vlla, Jo, është vlla, nga dolëm, pa lidhje. o. Po kështu vazhdon o ti Fabio. Nuk është, nuk është, po kështu i çiket, i çiket atje. Jo, nuk vazhdon kështu, jo. O vllai, unë për veten time, unë për veten time kam bërë ishin drejt për herë. Unë çka kam fut këtu dhe kur jam fut nëpër dritare njëra tjetra, kam fut njerëz, për shembull, se kam thënë hajt se respekte, shok njëra tjetra, rrej më shumë se jena, o kupton. Gjë mu, Por- e ki fut, gjë mu Më se heq, po o vlla. them. E ki fut se të kanë gjujt. Ke ka fut se më ka gjyt, ka gjyt edhe pikë? Po, e kam pa. Sa pikë më ka gjyt? Po e sa, po kështu. Sa pikë më ka gjyt, ha, pyet një herë. Po ç'lidhje ka, burr, të ka respektu, s'ka Ti gjë. ke fut se të gjyt. Po dhe ty peqit, pra të kanë fut se më ke gjyt? Edhe të kam gjujt. I zemër. Prandaj? I... Jo, ne njif më. Mos na tra punën me mu. Unë të njoh nga të Po ti parë. e fut dritare, shumë tjerë të janë fut dritare. Ja ku i ke të gjithë njerëzit të janë Jo fut vetëm shumë, këtë shumë ti, veta jo, janë fut babai. dritare dhe kun, janë fut jo jo vetëm ti po, miliarda veta këtu që ti edhe shumë tjerë nuk i fusin, te dritare ime futen. A më kanë gjyt pikë? Pa pyet një herë. Ja ti i fut për audiencë vllai. Për çfarë audiencë? Jo, si fut për audiencë, unë flas i shoh njerëz se kush janë. Unë fus njerëz me njërin live o Peqins, nuk them i vari karin tit. One, ta pranova është për live, më fal. Nuk jemi gjithë njësoj. Nuk jena Ta pranova live, më fal. Mu ka lezet, në qëse po të për pikë, më ka lezet edhe bëj me i fut njerëzit për pikë. Po nuk e ka lezet njerëzit si puna ju që të rrini rrugëve, punoni rrugës edhe të rrini këtu për pikë. Si? Mu më ka lezet që se rri këtu për pikë. Po nuk ka lezet juve, Po, fjalë që që jeni rri për rrugëve për pikë. Nuk bëhet fjalë fare që rri për pikë. As nuk e bëjnë dyshim unë, as ti Unë, unë për pikë rrire, po ju, Jo, ke s'ka po zë, ju, kjo re, është po aty mirë për mu. çuna. Unë e gjetë që atë nonën vdek në qoftë se rri unë për pikë. Ore grande. Unë qëm gjuj një gjuj, Po unë për direkt. pikë rri këtu se unë kam edhe njerëz për jashta që i mbaj, o Peqins. Më vjen keq o baba. Po nuk ju për është çfarë po fare. rrini, se s'po e kuptoj. Unë rri kot, për zotin. E di mirë ti, të kam, e, e të kam thënë në privat. Qofse kam harmonia, Peqins më zhtim të më bete për zotin, se nuk nuk do të zihem kot, gjë shoku tot. për mua nuk e se pse është e valla. E pas kena të ziheni, po mos më thuj mu rri për pikë, si për pikë, se unë kam deklaruar gjithë fillim që unë për pikë rri këtu. Është e vërtetë ajo? S'ke pse ma thush ti. Se nuk kam thënë herë që s'rri për pikë. Po jo që kam fut njerëzit unë, se si fut njerëzit unë në dritare, nuk fut njerëzit, po ka shumë njerëz që për pikë mund të s'kam fut kurrë dritare se e di që janë negativa. Këtë e diti? Nuk e di për zotin. E jo, po do ta dish. Ke shumë njerëz të gjyjnë pikë. Jo. Nuk e di, po s'është nevojë të më thoje mu. Një tjetrin që të ka respektu, e merr në telefon. O, va, ç'a të kam bë, më, valla? Pse më ke heq followersin? Ç'a ke me mu? Zotëri, momenti që tjetri të heq, të heq follow nuk për mua nuk është respekt. Ma hoqi mu followerin, Kur të ka shok, kur një njeri kur të ka shok nuk të heq ty në aty vallai, kur të ka shok nuk të heq ty në aty, e kupton? Se kam bërë Edrin për pikun, aty ke Edrin. Po çon, e merr në telefon. Se kam s'ke bërë drejt. Edrin për pikun o shok. Lëre di çka ka Edrin për pikun. Se kam bërë Edrin për pikun, lëri këto. Këto e ma bëtë kot. Këto e ma bëtë kot. Big Beni po ka gjujt. Big Beni po. Unë e kam Ka parë. bler famën. Ka bler famën se ka thënë vetë live, kam big plans. E kupton? Ka bler famën Big Mani. Nuk e di, Ka gjithë nuk nuk ka gjithë është- vetën e vet. Big plans i Big Manit. A rregull. O Peqinc, a lem këtë muhabet o va. O vlla. Jam shoku. Bëhet fjalë pas o, o Fabi, është ka Aman arsye o të ma va, qa thot po mu. ja, qa po jep një ushqim njerëzve. Po vetë fillon kjo nom Po, po, pa i, i, linjë. i Po kohë. po, bale. po lena të kam vlla po. Ah. Po lejo për këtë temë. Më është duk dali mirë. Edri thot, unë si jam fut i gjoj. Unë djali mirë jam, jo më duk djali mirë, vetëm. Mos thuj më duk djali mirë. Po gabimin e bën ti o shok, nuk e bëna unë. Po mirë më Se bërë se... për një milion arsye s'kisha heq ty na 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 followers. A dalim e hymë në WhatsApp o vlla, në grupe edhe folim çdo gjë atje. Mos tu para njerëzve o vlla, kam vlla. Mos kam të flas më, çka ke për tani thash. Po mlef kjo vlla, e ka pas, o ta kërdoj me jetë. Ma tha një ditë këtu, më dori keq. O lena Ma o tha, Peqinc mos e zgjat më shumë tani, po mos tu ja po që të them, po këtë të vazhdojnë, apo ta Çam çam mlefi është Peqins. Më the i ditë këtu, anë e diti shumë mirë, 100% që s'ta thash ty, se s'ta tha mund tyve. Po që më në që thash? Po lere o gram se di, po ikte se s'jam të më mbetet vjetër. Kam thënë unë ty, unë unë s'kam asë të keqe nga ty, s'kam pasi të keqe nga Valla ty. nuk është mlef, ky nuk është mlef, valla. Se ma thu mu, valla. Nuk ka lidhje për mlef, nuk ka lidhje për mlef, çfarë thotë ti, e kupton? Edhe një herë po ta them, e kupton? Tashi, nuk ka lidhje zotëria, e kupton? Të vi unë për shembull aty, edhe shoh, më ka, më ka heq nga follow, për çfarë arsye? I kam bën ndonjë gjë o shoku? Se ma thu mu, që ke me mu? Ore, le të them ty, u hap muhabeti këture. Jo, jo, hape ti, U jo. hap, po pra po, u hap muhabeti, u hap muhabeti i famës, edhe u hap muhabeti i famës edhe the ti nuk vi për famë, ndërtare kemi marrë famë na unë tash. Qa famë? E bro. Po hera ça, ça, ça ça famë, po hera valla, pra merrin vërtetën, pse bëni kot jo. Famë nga ty. Po. Ja, mo. Ha. valla. La fama, la fama. Do të hap muhabete të tjera, po them lere, mos të hap muhabete të tjera. Po me mu, Po ti me mu po, nga po, po, të po, tjera. Nalu, o vlla. Bollë të keqen vlla. Muhabete famë, do muhabete famë ti. Me Do ty. muhabete famë. Pa ne po them lere, se s'ja vlen me Po, të të kam këtu kot. njoh në privat ty, unë, o, valla, të kam njoh në WhatsApp. Anë thoshin, Po, e unë me atë shokun Si- tam, unë ti. Është njëjti muhabet Ma që me thash nun. unë, je, mu më kanë ngel pak çuna këtu më vlla në TikTok që unë futëm. Muhabeti është këtu është shoku im që unë e them dhe e them prap, njerëzit këtu janë. Për interes, asgjë tjetër. Babalja pëqin se di ti tani ka halle, ka zana, ka njerëz nga mbrapa, nuk është Ja, vetëm. Po s'm tak, nuk i takon me fal me mua kështu kjo. vëlla. Fillim e kupton. Ore profe, Me mua me nuk i takon. Për E zot, ka zënë si ka pasi hallin gjë me tani. hile. Nuk i kam rënë kur kur në jetën time më qafë. Kupton? Po i pati diçka me hile, kupton. e gjesh atë në Bro, vdek. okej. Jo më shok, s'ka lidhje për me hile, se me hile asu s'ka pa të gjë me hile, ty, kupton. E di shumë mirë ti. Po, po, po. Nuk është ta gjesh mlefi me mu. Xhire me personin fjalë, ç'të kam bo vëlla? Në sqarohen në, në privat. Të ty të kanë respektu. Kozaku, kozak intriga. Po, më në mro, më vëlla, po, që jam mo. Ma bo një të E, kozak, qesh pak, o, kozak. Qesh pak se E, e, e kapi prime-in, e kapi prime-in o Fabio. u rrotullave nga rrotullave e mora të që deshe. E kapi prime-in ai, s'mundet. Grande. Halli madhe për kokë plagës. E, intrigant. O babale, Ah, Qesh, he? ja nise, ja nise ti ma qokun ta, tallia si me fut mu një intrig ratë vet, ju thafshin krat. Nuk ra një intrigu në shoku Fix, im. ra, Problemi qëndron që Po shok, e di Fix, për dhe inat mu, mos mu vjen vjen inat mo. për një person, o kesh, i qifsha modrën mu pyete që më do të më heq ti na follot mu, po seriozisht e ke ti? A seriozisht e ke? Live, vëlla. Pse a thu live? Seriozisht e ke? re? Fix më, Po what bëj për një the lekë, fuck? më pse bëj për një lekë, o shok. Bëj për një lekë, o vëlla. Po si po bëj lek, nuk kush kush je ti që po tjetër bëj lek, o vëlla. Unë North London, o ta angsha Ti zemër. ke shokë, Po vëlla. ç'pun ke ti sa bëj me kesh, O, o 500 djalë lekë, king. çka ke ti, o vëlla? Jo me kesh. Ha. Përse një fjalë. Ha që që e ke ti, o vëlla, se na likën. Kështu që nga munë, vëlla. Nuk flas me kesh, po drejtoj me atit. Mu Vëlla, thuj çfarë pse më jaj vëllorëzin thot mu vetë, çfarë po thu? Ore, po e them me keshit. Vali Ah, qa, qa ki me keshin? E niset me mra Se me mo që moderatori do të bëj blog tash do Kozak, të ishte nuk profesori. dum këshilltar vlla, nuk dum gazetar në bashkëbisedim. Se di unë që je gazetar i mirë për situata të tilla ti Kozak, po nuk kemi nevojë. Faleminderit për transparencën tënde. Po hello. Ha. Se po përshëndet që i shok North London, Vëlla, është po një legjend, i kora. Do shta kemë gju, i shok i joni. Ja qi motrën. Na qeta ndor. Janë ca aty që për përmenin mu, ja qi rrotën. Jam të bëj mute gjithë njerëzve gjigant. Ja qi E familjen. di unë se duhesh dhe do shumë. Ti Jo je në rrotën. momente, po. Kraha kurva. Leo pëlqen E po po, të e, intrige shikoni komente, për vaj çfarë ka. që që tha shumë. E vëlla, si ka shi, i kam jap ky ky. Moderatorët flasin keq me mua. Po vlla, mos u jepni ushqim njerëzve, o o pëlqen. Po ky e vëlla nga ma bete. O o po vale, s'kam vlla. Po ti pëlqes, nuk e la ata njerëzit tuq për përmezi mu ka një orë aty. Unë ja qi motrën kush të qa ty. Po për çfarë kujt po çan, të hajde një herë futu. Ja. Një, një Klaudia, unë jam kurios këta që janë të martum kur flen kur flen se këta flen në TikTok, po e kam për gruan. Çfarë po Claudia? Unë lëndë! E ka për gruan në kështu gjatë në Nëse pëlqes zëm të përfarë komente. Po, E keni keq. Jemi me drejtë. po të them lëri të Zoti mobetit se gazetar, s'e na do na fol për veten. Në kështu gjithmonë e ki botë. Ja, po se ti po thosh po s'kam për famë, valla, desa futin njerëzit këtu për famë janë gjithë o shoku. Pa rruj kari nuk e fama. O, ti nik. E mirë. Kari. Po çfarë futesh ndaj? Çfarë the? Kari, futëm live. Se si Ha? Si there? Ndo rroçke kari të futëm live. Si Por ne di që do të rroçka aty se dhe ne do na na do rroçka që futemi këtu se s'futemi gjë tjetër, na do kari dhe ne që futemi. re. E kupton? Për qef karit futemi dhe ne. Kjo është tim pa lidhje o burr. Për qa futesh, jo pse futesh. O babale, o babale, ngjoj o zemra ime. Se po më folë që është parë. Erdhi ai shoku jot, ai intrigandi, deshti me më çu, deshti me më çu mu me tanin gratë, ka rat vet mër pis. E rrejur se po vjen tani ti. rat vet mër, a që është rat një intrig. Tu ka drejt kesh moni. Figura publike. I, Po, i drejti po, mytet, po kur nuk zhytet. Po, no, no, po. Unë po, unë po, për mbylljen e këtij muhabeti ja, ja kësa e vonë. Jo të kësa të Kozaku, jo të kësa të Keshi, se Keshi i ka blok. Ai thot, më i madhi për audiencë jam unë thuja. A në tha shok Kozak, ta tha mund ty, jo ti. Të pa lexojmë të Kush është mos. Ma shku Kozak në privat, o vlla. Kozak shejtani, Ky thot Kozak intriga. Të jo po të gjithë për famë. Unë e për e Rob pata ka, për kesh. rob të shtëpis ka njerëz më shumë se ai live, shumë njerëz. As po du mi bo me emra. Unë e thash kështu nuk më pëlqen ajo famë. O, Se s'po se du mi gjithë- bo me emra, ka njerëz live më shumë se Kozaku. E Edhe s'du mi varikaj. bo emra, edhe kanë pas më shumë se Kozaku. Ka pas tjetri të lujt me Nokia gjarpër. E dini gjithë, 112.000 veta të lujt me Nokia, të lujt gjarpër. 112.000 veta ka pas live. Edhe Kozaku më kishte heq follow në Instagram. Si shpjegohet kjo punë? Ta komentojmë që këtë Kozakun? Se boll na ka komentu ky gjithë jetën. Qa mendimi keni ju çuna për Kozakun? A nuk e Po, e meriton futi- blok? Me ja me ja, futi ja me ja fut blok bloksin. syve? Për punë fame, Hajde Kozak, Qin- na fol çik për veten, zoti gazetare. 130.000 veta ka pas tjetri o 500 të lujt me Nokia. O Clement, water. O qetësia, o broken, o yll bote. Ku janë ato audiencët? Ku janë ato audiencët? Kam 7 vjetë dhe janë me 200 veta. Kozaku e ka për audienca, ma mirë hapi varrin. Hapi varrin e të futës, se gjendi aron, dy pidha më dhëmë. Vetëm njoni është këtu që rrin me 38 veta live edhe si rruhet kari, unë jam ai. Me 38 veta rri live, s'ma kari. Më gjovere, Kozak, Me 38 veta rri live edhe i rraf ato që kanë ka 5000 audiencë. Me ky dy që veta ka i rraf. 5000 është Kozaku, ha? Që t'jemi të qartë. Tash i shife vetën Shumë i aqet, mos t'i bëj me emra Jam si të u e ngel parë, hak. jam të e këqyrë, jam të e këqyrë. situatë. Këshy, pjeke! Me 38 Jam veta të live i këqyrë. kam rraf ato të mëdhejt audiencës. Bo sa i do. Mos gënje se ke që 38 apo. Ore kam nejt me, o më ki gjetë me 7 vetë, o babale, ma ki qu live-in me 7 vetë. A ma ki qu live-in me 7 vetë? Po, ta kam çu, ta kam çu se të kam shok, ta kam çu se Ore jam ka të them, a, ma ki, a më ki gjetë me 7 vetë live? Po jo, ore, thuj këtyre që thonë këta i Kozak fut njerëzit tu se intriga. dëgjojnë pikë. O vlla, ç'lidhje ka, se s'është bisedë për mua për ty ajo, o vlla. Iku Flori nga Bigu, Rikari. Mirë ka bë ç'e donte. Nuk është bisedë për mua për ty ajo, o, o, o bale. Se une, une të kam vlla, o bro, unë hy në shpitate, ai buk në shpitate, unë të kam vlla, o, o vlla, nuk llogariti unë e TikTok me ty. A kupto? Rrin urti me komente. Fare nuk Edhe mos thuj llogariti. 500 sa aty nuk çajnë se full tu çaj, tu më çaj na ka jo edhe me moderatora me bëlliqe. Po nejse varika. Normal që rrinë 38 veta se keme pagu qira Ke në telefon shtëpi. tjetër babale. Nanën Jo, s'kam telefon rrencit, tjetër, po po thjesht po e nanën shih çfarë më rrencit çon mos ke. nëse jetoj me qira. Po nejse se du të bëjmë më besë, e dim se këta po u zum ne fryen këta të tjerë, e kupton? Po ne them O, lart se ti le. ta kam thënë 100 herë, ja qifsha ropt e motra kush Jo, tha nejse ty. se nuk i shef apo 500 se kanë shar, po si shef se se ke mendin aty. Ja qifsha ropt po them. Kush ka shaj ty? Je në rregull? o? Lini çuna, rrini me vëmendje, rrini urt. Ku ka Ja, se pidh po ropt bëjmë shkon 500. të shaj shajna njëri Se moderator se të njoh një sot, po më vjen natë, prandaj më vjen natë mos se se njoh sot, jo se Se ma thu mua vlla, nuk ke drejt ma thush mua. O Ti vlla, merr mua, o 500. ma bede Çka fame e burr kot pa lidhje. Këtu gjithë si futen për famë futen o shok. O vlla, këtu në Një që s'do famë rrim punë të vet o vlla. Jo, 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 po, o vlla, por, po, ke drejt, po, nuk është, unë unë njihëm si shoku Klevjës, nga askush nuk njihëm për, për famë, jo se më ka dhënë ti, as Filoni, as Festegu, kupton? Po mos hapto ma bede po po them o 500 se s'ja vlen o. Po, ti nuk, po qa? Unë kështu njihëm këtu, vlla, për zotin. Jo, vlla, unë s'njoh si shoku Klevi, unë njoh si Okej. përqinç. Okej, ne në njoh, po më po. Ja, U po. broken, u yll bote. Sa bukur pas ke dalë në foto, më. Jo, pa them për publikën, o, pa. Na, për publikun. Po ke njeh para ti mua, po Klevin në plak. Ty, Pa vere? ty të njoh më më të parë në gjithë, në WhatsApp. Unë me Le Marcelin mos e kam hiq, thënë live. rob mos e hiq. Unë me Marcelin. Kena Le marrë aty, Kozakun në telefon. mos e hiq se më Vdekta del jo aty. non, qoftë se son shu. Le E marrë aty Kozakun në mirë. telefon. E kam marrë në telefon Kozakun, Bile kam s'do thënë të bëj unë Kozakun. moderatorë Tash qisht. tamam, o çon perfekt, o çon mirë shumë. Ne e kam diskutuar, nëse s'beson ta fus Marcelin mundi me këtu. Mos Unë e me hiq. Marcelin Tani kam me fut fut Marceli mua, Allah sa. E kam marrë unë me Marcelin Kozakun për ty. Në qoftë se s'e beson ta marr mundi me. E kam marrë o vlla thash. O çuni mirë shumë për ty. Kozaku. O Kozak. A gjojmë aty? Po, një sekond, të bëj pyetje. Të kam marrë e sekond më burr. Kjo intriga gjë. Ata që kanë pas nga 100.000 veta O intrig. Kjo është O ti dallavere. Kam marrë unë, një sekond. Kam marrë unë me Marcel Dudin për babalën. Ore një minutë. Oj, Karagjos, po ngjahem Pas mu nga më. 100.000 veta live kanë qenë me 200 veta tani. Po vari më kare më. Kanë pas audiencë 20 ditë. Profesor. Kam 7 vjet këtu që jam i pasyshëm. Po dim, më Dhe dim. fitoj nga 1500 Je- euro në E natë. dim, pa e dim. Ti je i pari, ti. Po më gjëzë mu herë këtu. Prapë Kam marrë unë me Marcelin për babalën. Unë babalin o vaj, unë ke marrë, po unë e kam pas njoh edhe më para vetë babalin. Okej, po të kam marrë tha mu me baba, mu me Marcelin. Babalin. Po vlla, Kozaku ka 6 vjeç që më njeh mua. Kam pas njoh unë babalin vetë. E pra, e dim. Kozaku flis 24/7 me mua privat, o peqins. Okej, hajde. Po më Mirë. ke marrë ti mu për për Mos për harxho ma, babalin, Kozak, vaj, mos harxho unë e ma. kam pas njoh edhe vetë këtë këtë babalin. Po, O, mirë, Kozak, po mos them- harxho ma, o vlla. Nuk po them që unë njofta unë. Po thash të mora unë me Marcelin, thash, unë që unë i mirë shumë. A, Po, thash, më ke thënë. Po. okej, kaq. Ik o Kozak, mos harxho ma. Hajde. Hajde, shnet. E, thy kesh manit, ata kanë qenë me 200 veta që kanë pas nga Po s'ka O, thot ik, me mos ta sa harxho ma, keshi. o, o, ti. O, vlla, po Qa i ta kam Se unë jam i pavdekshëm, o kesh mani. Bravo, Jam qof, si dojë fiton që ti. si e kur. Më plasi kari. O, ik, mos harxho Kanë ma. dalë shumë veta. Kanë dalë shumë veta, po se kanë urë të nozit, të prapë nozit. Hajde. Unë jam kozak. Me keshin e ka ai, veç me keshin e ka ma Prap pet, do vajti të pajtot të me nojzi, kesh. shko nga shko të nojzi. Është. Ik mos harxho ma, vlla. Flori la shtëpinë Big Brotherit. E la vetë Flori apo e nxorën ata? E, hu. A kena marrë në dorezë çuna se kena lojë nesër? Hape, Unë hape, qit. hape. Mos harxho ma, o Kozak. Ik më, ik më se harxho Plas me vlla se brenda tani që nuk është pjesë e, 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 tue. Edhe kur sa pjesë e live-it hyn tik Është tu hyn plas në tani, është tu WhatsApp. Ja plas vetë. ma brenda, pse s'jam aty dhe ta momente. Kam u gatë. Kam 7 vjet thot TikTok, TikToku që 4 vjet e gjys është Çegi. është hap. Katër i 2 kam. vjet e Sa gjys rrena, i shton. Katër ti, Po katër sa shtat tet. rënë më ish ish. Ishte pantera kam duket. Ja, shikon se e di unë e njoh. Ba, Po, ba. po, zoti, thotë, Tu plas është, se s'është My friend, je këtu e hurdra. 7 vjet, ej, a kupton? Rrencat, E kupton se qa, rrencat. qa, se i thash unë di atit të Peqin, se i thash atit të zotris, Big Manit, po ti thash, ne pas kena follow. Ja, vlla, Vlla, unë jam zënë, tha, nuk du fare me atë. Gjë, gjë, shike, gjë. Nuk Gjë du, tash, nuk du, gjë, ta nuk du. kuptosh Jo, ti, ta nuk kuptosh, du. ta kuptosh ti. Nuk du. O vlla tha, unë jam Nuk zënë du tha, fare. unë jam zënë tha, vlla tha me Francin, dhe unë duhet të kam jam në Francin, ndërkohë që Big Mani kishte 4-5 ditë, po kupton? Edhe një ditë e shohu me Francin live. Edhe jam zënë me Francin tha, dhe për mos bëj llafe Francin, më tha, mu tha, ë, po thotë edhe ty tha që mos merreni njerëzit me llafe. Thash ç'a thure Big Man. E, Shtidhe ka vlla. Franci këtu. O vlla, ke numrin, ç'a ke që po kështu vlla? Unë kam jam nga ty ti me këto. Ti si që po bën me. Ç'a më intereson mua? Ç'a lidhje ka? T'ia O themi King ta di. Kasim, respekt o bro, të Unë jam zotin. telefon, pse s'e merr telefon? E ke numrin. Kere. Po pse ma thu mua këtë? Po ç'a, po ç'a? Ja ta them edhe ta dish. Pse mos ta them? Atë kam shokun ty. Merr telefon ti mua. Am ke shok ti mua valla. Pse s'merr telefon o Por jam 500? ke shok apo jo valla? Po ç'a që po? Unë mund nga Po pse ka mos ta unë po. them? Nuredin Dumani. Po po erdhi enigma. Si bie tash? Si i bie tash ti them, ti them 500 do 500, si që shik Big Manin në vlla se ka masa mos mos e Ku të përmend fus, në o për live. kozak? Jo, jo, për me përmenin për në, jo po ma tha mua i kështu. Ta ulim atë në. Ku jemi Nuredin Domani, ku jemi Ore, shpirt Nina. vlla. O babale, pse më ke ka moderatorët vlla? Hap dritare, do keshin. Nuk e di, ka një moderator këtu si Të moderator vjen përgjithshëm, keq, tha kam inat keshin dhe hoq. Kush ishte ai moderator aty më? Ore, do mblidhen Esh. dritare. Është njëri, nuk e njeh. Me çaj Do vazhdojmë. dorezat, do dorezat nesër o vlla. S'fus, se Po do fus. do ti më. Po të kemi Me- dy me- o cop. Jo, po ta- do çaj- Tafa Me- to me- që. To që Me tafa çaj po kesh. me çaj vazhdon emri o Shejtani bale. je. Tafa po them ore. Kush? Tafa. Me stil, e? Tafa. Po. Nuk futet. Po ja, burr, se s'ki moderator dy Tafa, veta ja jo futën kanë. kot. Brother. Po çfarë thua valla, ka ka 10 ditë që është bërë moderator. Okej. Ka më shumë. Faleminderit. Moderator me gjitha drejtat Daja Tafa. Mhm. Ani mirë. Do Nuk kam katër doreza. E, o bale, Ore, era më Kozak, thot, ore, o- Kozak. o bale, era më Ore, thot, o e kesh, di unë, më bë Kozak, moderator se do të heq follow. Niza. Mirë më më heq follow. Unë e Lea. kam bajtu me ty, më bën mend keq. Po tani ti kozak intriga i të kërku Kam nderin e të veta. thoj. U dhe Ta one kam and only borxh, queen. Ta kam borxh. Ku E, nane motër. E, mër babale, du shumë, doshit me mboj intrigën, mu ratë vetë në gropë. A, sa, Po sa e kështu ishte lidhjes, po bëshim intriga në kesh. Çfarë intrige bëm ne që po s'po të kuptoj unë. Doshit me mboj Do të filloj me intrigën. ty unë tash ti kesh se s'po të marr vesh. Jo, jo, bo, ti me mu qatë doj kare, jo, bro, mos e rruj karen, ti të kam Nuk e bëra fut zero dot në ore ty, ja, çuna. kupton. Kemi Se, se llogaris, qa do Nuk të e fut thush, dot, unë, më. as ta kthej. Edhe pse je më i vogël se unë, me mosh, Vizitorit. s'ta kthej, po. Ngjo, Ja, erdhi ai intriganti, Hapi ai dritare. shoku jot, shoku jot i Instagramit që keni pas Po, hyrë live erdhi në Instagram. intriganti ai shoku jot. Ai Instagramit, ai shoku jot që i llogarit thot kam 7 vjet në TikTok, 4 vjet kam në TikTok e 3 vjet në Instagram i llogarit të dyja bashk, 7 vjet. Edhe Thuaj valla kozak intriga. po bre, shoku babales. Po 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 babale kjo ishte Kush është shoku im valla? ishte Kozaku, ai intriga, Çfarë ka ai shoku. Kozaku? kjo ishte me Ai lesti. erdhi tha kam 7 vjet në TikTok, ndërkohë TikToku ka 4 vjet, e 3 vjet i ka E po llogarit ka në e ka bashkë Instagram. me e ka bashkë me shokin me Me Instagram. Instagramin. E ka E pas me kupton? Facebook. E ka bashkë me Instagramin, e ka me të dyja. Ku me të kozak, ku me të vut? Unë jam E, ja shoku jam, pes. shoku jam. Kozaku bën punë. valla. Kërvati. Po, po, do futë po kërvati. Nuk e di çfarë adresë është. Fut poshtë krevatit, është me hek. Nuk- nuk- E kupto, e ratë një intrigë, a mër pisa. Ju kam thonë. Por edhe i Ju herë kam- ti se na fiksove ti, çfarë intriga është valla? Çfarë intrige peti, se s'po të kuptojmë ne. ti. Jo, jo, s'pash as intrigë, po ratë, ratë vetë, a kupto. Po çfarë intrige? Ti me gjithë ko, ma s'po du ja për King i Aliasit. Dhe King of King i Për Alias. zotëri, ça ça intrige bëm ore? I te Pelenës, do s'është i Allias. Po ja, mërë se ka... Unë gjatë në Allias. Ja, ma burë se te Pelena ka kardera më t'ja qinë motër. O vlla, Kardera ka te Pelena, po dhe ky është qytetar i te Pelenës. Atje ja gje atë Qytetar, valla, je qytetar. fshatar normale, po nga qyteti te Pelenës e ka bashkinë. Mirë dash në certifikat personale familjare e vetëm nga bashkia e Tepelenës e merr, nuk e merr dot nga e Alliasit ose komuna e Tiranës. Nuk është komunë e Tiranës, është komunë e Selaris. Dhe one and only, më puthi njona.